Depozitat e shqiptarëve u rritën në 11.2 miliard lek në fund të janarit, por shqiptarët shprehen se nuk po arrin të kursejnë. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se llogaritë bankare mbajnë 1.3 trilion lek nga 1.23 trilion për të njëjtën periudhë të një viti më parë. Megjithatë, shifrat tregojnë për një trend ngadalësimi të këtyre depozitave, që lidhet edhe me krizën e çmimeve. Ushqimet dhe karburantet kryesojnë listën për shtrëngtimin e mallrave dhe qytetarët ankohen se nuk i dalin llogaritë të kursejnë në fund të muajit. Sipas tyre, shumë e vështirë të hiqësh para më njan, kur rrogat nuk arrin të mbulojnë as shpenzimet më minimale. Unë s'kam kursime për vetë. Dhe të thotë që nuk e dalot, as bëtë fjallë. Shmimet ka një kur mbi tavan. Nuk i kapin dot. Ne shqiptare prishit që këshu. Ja, unë gjithmonë bëj debate me pelemaj që i kam tejtur dhe me gruan. Unë shofë për ditë kafe plot. Kursimi shtërësisht i pamundur për pensionistët, të cilët nëse nuk ndihmohen nga familja, nuk arrin dot të sigurojnë as ilaçet për shëndetin e tyre. Jo, se dalim dot. Çfarë dalim me pension 80 mijë lek? Çfarë do marrim ata për ilaçet tona, apo shkojmë për dy herë ke pensioni? Baba dhe mama. Faleminderit Zotit, unë kam fëmijë që më mbështesin, kështu që ja dal. Si pas indeksit botëror numbeo, kostot e shtrëngtuara të jetesës e kanë këtër Tiranën në qytetin me fuqin më të ullët blerë se në Europë. Me nivelin aktual të inflacionit, një familje e i duen së paku 10.000 lek shtes gjdo muaj.